Zëvendës kryeministri dhe ministri i Brendshëm i Serbisë Ivica Dačić e ka nisur vizitën e tij në Kinë të dielën. Ai e ka vlerësuar Kinën si një nga partnerët më të rëndësishëm të politikës së jashtme të Serbisë, raportojnë mediat serbe. Vizita e Dačić vjen vetëm pak ditë pasi Aleksandar Vulin u takua në Rusi me presidentin rus Vladimir Putin. Dačić është takuar me ministrin e sigurisë publike të Kinës. Gjatë takimit ai falenderoi Kinën për mosnjohjen e Kosovës, po ashtu zëvendës kryeministri falenderoi Republikën Popullore të Kinës për mbështetjen e saj në ruajtjen e integritetit territorial dhe suverenitetit të Republikës Serbisë, veçanërisht në qëndrimin e saj konsistent dhe të qartë për çështjen e mosnjohjes së të ashtu quajturës Kosovë, duke theksuar se Serbia mbështet politikën e një Kine, shkruhet në njoftimin e qeverisë së Serbisë lidhur me vizitën dhe takimet e Dačić në Kinë, ndërkohë që vazhdon me gjuhën duke mosnjohur Kosovën e duke konsideruar atë si është e quajtur apo shpesher Kosovë dhe Metohi. Pra, me sa duket, Vučić ka shpërndar dy zëvëndësit e ti, Vulin në Moskë dhe Dačić në Kinë për marrëdhëniet me dy vendet.